Në fakt, sjellur spray lëcjellës nga policia, ndërkohë që protestuesit janë duke hedhur flakadan, po ashtu edhe fishek zjarre në drejtim të kryeministrisë. Atëherë ka... Kjo është situata që mbizotron në këto momente. Kjo është përplasja e parë që shënohet në këtë protest. Është hedhur spray lëcjellës, e cila ka sprapsur fillimisht protestuesit, është hedhur nga punonjësit e policisë, duke qenë se ishin duke u konfrontuar fizikisht. Jemi me pamje të drejtë për drejta kudo për të përcjell tek ju. Po mundohemi të përcjellim tek ju, të nderuar shikues, çdo pamje që vjen nga kjo protestë, nga çdo cep i mundshëm, jemi aty. Ka një tentativë të dytë, për të çarë kordonin e policisë, janë protestuesit. Po deputetët, apo protestuesit, kush qëndron në ballë protestës? Atëherë është pema e cila është përpara kryeministrisë, e cila është hedhur flaka, është hedhur një molotov, ka marr flak, ndërkohë që janë duke tentuar fishek punojësit e zjarfikësit për ta fikur, ndërkohë që ka përplasje të tjera mes protestuesve dhe punojësve të policisë. Ndërkohë që vazhdon hedhja edhe molotovit në drejtim të kryeministrisë. Kujtojmë që